Deputetet e Partisë Demokratike do të vijojnë aksionin e tyre në kuvend për të tentuar bllokimin e seancës plenare. Pas mbledhjes grupit parlamentar të zhvilluar këtë të mërkur, kryetari i grupit Gazmend Bardhi deklaroi se deputetët demokrat, edhe pse të përjashtuar, do të vazhdojnë të tentojnë të futen në seancë. Na ka shpall luftë, do t'i përgjigjemi në mënyrë proporcionale luftës që i ka shpallur deputetëve të opozitës. Pasi struktura e posaçme konfirmoi se mesazhet e mbritura në telefonin e tij, ku përmendeshin emra dhe komunikime me persona të botës së krimit, ishin të sajuara, Bardhi shprehu mirënjohjen për organet e drejtësisë, por nuk kurseu akuzat ndaj qeverisë Rama. Pa dyshim që ka politikan të lartë të majorancës, cilët tashmë dihen për lidhjet e tyre me krimin, që janë vërtet në dosjet e spakut. Kryetari i grupit parlamentar demokrat pohon se po përgatiten për aksionet të tjera në teren, por nuk deklaron një datë sakt për protestën e radhës.